Jemi përsëri së bashku e nga Lule Djeli po kalojmë tek fotografia me qenë se Musafiri Radhës me neve është këtu Blend Shala e cili është fotograf e në vazhdim do të kuptojmë botën për mes syve ti apo më mirë po temi aparatit ti fotografik. Se qëfar fotografona, i qëfar i pëlqen të fotografojmë mos shumë ti dhe qëfar raste ka pas në këto dy vite e gjysmë që aje e ushtron këtë profesion, një femi së bashku me 18 vjeçarin Blend Shala. Mirë se erdhe Blend. Në shumë knaci me të pasë në studio edhe ma shkumë knaci është kërë e kuptonë që një djali i ri në mosh ka zhjithu një profesion që nga mosha ti të heshme 15-16 vjeqe dhe vazhdon të zotroj profesion të amor parasysh moshës të trej. Ndë e shumë. E po e nisim kështu për momentit ndoshta se si edhe si ide për të marrë me fotografin. Fëllëmisht këmë fillon me telefon, një këmë bo fata familjarëve tani mëtërat e mija, familjarët e me, kanë fillu mjë pëlqyë atë fëta, më kanë thonë pëse s'po fillen, adi më marë pak ma seriosisht. Mas ne i kumë fillu, jam shku me një kurs për fotografi, është në Zoom Production, atë i kumë fillu, e kumë kry kursin, ma ne i kumë fillu në Event Production, atë jam si fotograf që 2 vite e gjysë, prej kur kumë fillu si fotograf, jam atë, ta është mirë po hitë. Po mirë në fillim? A e patet të pështira, a e patet të sikletshme, veç që ka arë si ide prej familjarve? Ju shumë se është punë që më ka pëlqyë dhe mua dhe nuk është që e këmë posë shumë probleme. Dhe më ka pëlqyë më mirë me fëta dhe këmë vazhdu. Po si në moshë shumë tre, nga i rëdhe, po themi, deri të gjetja kontakteve për të fillimisht me mësu ma shumë për fotografinë, me pas me gjet një punë, 15-16 vjetë, nuk është forë që i besojmë trive dhe qatë shumë. Jo, së është që i besojmë, po unë këmë fillu për familjarëve, tani më kanë të regu që është një kërës adi për kameraman dhe për fotograf dhe prej që atë i këmë fillu tani, e këmë kry kursin, këmë vazhdu tani me fëtë të maturon të vetë personat të ndryshëm, këmë fillu tani me dasma, a ingë familjarët të gjiru, qështu. Ta është që 2 vjetë e gjysë ti veç se je në këtë profesion, edhe po punon me lojet ndryshme të fotografiis, me qka e ke njësë? E përmende pak më herët që janë familjarët ata që një farmire kanë qenë. Po, këmë fillu me fotët familjarëve, ma shumë tani këmë vazhdu me... Qarë loje, ditë lindjeve, ahingjeve ndryshme, apo tjeshtë foto? Jo, vishë kështë për trejtë fëtë, nuk është që fotët ahingjeve. Po tani këmë vazhdu me fotët ahingjeve, kërë këmë po që po me të mirë si fotograf, më ka pëlqy dhe puna më mirë me ahingje, edhe këmë vazhdu me to. Po mirë, e përmende më fillim që ke njësë me telefon. Ata është qëtoj dyti, po themi mos themi të se cili, ka telefon, po gjithësëse duhet pak zotni, kur vjen puna të këto aparaturat tjera. Mos flasim për qëminët se vjen koha. Kun fillu me telefon, ju ka pëlqy familjarve, kun fillu me telefon, anë gati për i matë lirëve. Nuk është që ku mi investu shumë të. Po esenca është që do të mjë kujdes pak dritave këty në gjonave, në gjyrave dhe unë është me bu fëte shumë të mira dhe me telefon nuk është problem. Unë ta është bëj fëte me telefon që dollin shumë të mira, nuk është që se ta është i kanë avancu, ka telefona shumë të mira që e bujnë fëte në ashtë avant mira se edhe do aparat atje. Po gjithësësi nuk është se e bënë gjithë punën me telefona, normalisht fotografit profesionale realizohen me aparat. Tani, si ka arë dheri të bleri aparatit parë, të e marë parasysh që nuk është se janë të lira, këto pajisje? Aparatin e parë, unë e këmë blejnë më shumë 15 vjetë e gjysë dhe ma kam blejnë familjarët e me do më thonë se është më shumë rejë, 15 vjetë, është problem që ti me i bo parë të për me blejnë vetë, po në atë ku nuk është që e këmë blejnë një aparat shumë shtrejtë, këmë blejnë 300-400 euro, po tani normal të avancu, normal me pajisje të reja. Po si fillim ja ku njësë me një aparat ka në 1100 dej, që për atë ku u ka 1000, unë këmë bu këgja do fëtë i këmë zirë me ta. Edhe ke vazhdu tani me indru aparaturat, me avancu, sajpërket, sepse teknologjia nuk po ngellën me një vendë. Po nërën për shtë dëdetë dhe aparatat ri pëdollin për shtë dëdetë, që është dasht me avancu nëse do me meci fotograf, nëse zdojnë tani, mund është e me mejtë në... Qarë vlerë ka arritë tani pajisja jote ma është rajtë? Ofer 2500 euro, 3000. 2500 euro, 3000 është aparatit që ti e posedon tani. Edhe, me qëfar fotografojë më shumë ti me atë aparat? Për trejtë, nuk e di nëse ti ka ndërgu dhe fëtë. Regjia në qëpëse i kemi fotot, i këshim diskutu në ndërkohë, po. 2500 dherin 3000 euro, dhe këto para janë botë të punu. Të punu, normal. Nuk është se ta kanë ble familja pjesën tjetër. Do të me punu, për me ble. Si e ke gjithë punën e parë? Më tregon pak.
Ndoshta punën e parë me pagesë po flasim, sepse familjarët i ke bu për qefi, ke bu ndoshta për arsye se janë familjarë. Po. Kum fillu tani më bu fat të shoqënisë, edhe dhe tani rrethi të ishpër ndofat, edhe se tani kam filluar me marrë kërkesat e para për më bu fat, tani ka orë klienti, por kum realizu fat të tina, nuk e di si kom dërgu më duke të fatet e para, edhe tani kum vazhdua me njerës tjerë, do më thonë shoqëni ma shoqëni e ka vazhdu, a dhe që më u shpërndo rrethe edhe tash që të pijim. Punën e parë nuk ma tregove, cila ka qenë? Fotograf. Po, e kisha fjallën si fotograf, punën e parë që ti e ke fotografu. Thëmë qiftin e parë, ose familjarët e parë, që një pagu për atë punë. E kom pos një djallë që ushtron fitness, dhe fatet e parë ashtu me pagit, si a kom bua tina. U konë dy avë në shtapën se e kom ble aparatin të më të parë, kom fillu tani pej tina, ja kom realizu 2-3 fotoshëtin nga ti, mas ne kom vazhdu edhe me djem tjerë, me qika tjera, me qifte normal, tani kom vazhdu në përdosma, tashte në produksionin që punoj aty, punoj edhe me pajisje ty, në do më thonë, qështu. Ka pun bas pun. Dosmën e parë, ose qiftin e parë që e ke fotografu, e mbanë mend? Po, u konë me event production, do më thonë, u konë me produksionin që tashte jo në punoj, dhe aty i këmë bo fëtë, ka qenë në sol, do më thonë, i këmë bo fëtë e parë të qiftit kështë, nuk është që e këmë bo fëtë e shëtingu në qatë herë, tani këmë posë fëtë e shëting që e këmë bo edhe vetë, po u konë mas një mujë dë, mas e këmë ble aparatin temë dhe qatë herë, tani i këmë postu fëtë në Instagram edhe qështë kanë vazhdu. Sa ka rritë Instagrami dhe jo vetëm, sepse tash janë në disa rjetë sociale me... Po, tash të e përdurit... Po shpërndohen do shta punët e gjithë se cilit, edhe njeri u mandi po e zgjedhë atë që po i pëlqenë mas shumë ti. Më pas do t'i diskutoj ma të rantët. Po, s'ka problem. Ma shumë tash të me TikTok, sa është... TikTok është in. Po. Dhe po i ndimë antuaj si gjithë se cilit. Po shikushmëri mas shumë ti, dhe atë vazhdim e shkumë postu fata video. Fëllim janë këmë njësë, mas e këmë le aparatin të më të porë, 2-3 javë mas ka qenë matura dhe prej që atë këmë fillu me video, diko nuk konë një video viral që ka shku ofër 2-3 milion views, kështë që prej që asoj video një unë zi fotograf tash. Vazhdan tjetë akuma ajo video një YouTube? Jo, TikTok? Jo, është dasht me fshi. Pse është dasht me fshi? Hajde tash të diskutojmë për të është dasht me fshi për shka këte një problemi, se rrasisht në background e këmë kapë një gruet një njerët dhe ka paracit probleme dhe është dosht mu fshi videoja, ju që ka post nëjse në kesë, adhe në foto, po nuk e di, nuk i ka përqyja, nështë ta që ka shku shumë viral dhe ka thonë që s'po du me le unë kacë dhe unë e këm hek ta në direk. Keni post të lashe, ka orde? Jo, se këm vazhdu heq, s'ko nevuj me bot të lashe për kur gje heq, veq e këm hek video, në këm bu privat dhe... Po, ty nuk ka pengu, sepse në fund ditës ajo është puna jote, dhe Zoja ka qëllu tjetë pjesë. E këmë diskutu edhe me ato që ade ka qenë pjesë atë, nëse zëtën të kemë ujtë, mësë me do në shesh hecë, dhe asë e për njësë problem, që që s'ku vazhdu tani më mirë me ta, se kishë vazhdu tani edhe në probleme tjera, më mirë me lonë me qasë. Të është dhimët, 2 milion viewsa, 2 milion shikime, janë... Normal, se jënë këgja shumë shikime dhe me u hekë përshka këtë një problemit vogël, po s'ki që i bëm ka jërë. Kështë që u kom pak problema dhe, po tani këmë vazhdu me fëtë tjerat edhe shqyrë zutit ashtë mirë po hitë, për një problem të vogël se kemë këshirë. Po problem. Ka qenë i vrasht, ka qenë personi kështu, po themin, dhe të kërcënues këndër i tjera? A kërcënues, po, unë sështë që e këmë lafën me kërcënime, se nuk jam mirë shumë me tovi që këmë ikë videon edhe së këmë vazhdu me u mirë më me atë person heqë. Dhe tani ke vazhdu të bësh video të tjera, dhe jo vetëm, kemi fotografi në ndërkohë që përna për cjelin, gjatë gjithë kohës. Ato në studio e në këto për moment. Po, në ndërkohë pam edhe një maturante, dhe duhet i diskutojmë pak maturante, sepse kanë qenë bum, si vjetë kanë qenë njash, dako një shumë të përfoljur, ndoshta përshka këtë viralitetit që pëmarin për i vjetëve sociali, po gjithë të si si vjetë ka pas jash dako një shumë maturante, dhe veshët e tyre janë komentu fotot e gjithë qka tjetër. Ty si të ka shku personalisht kjo periud? Shumë mirë, u konë periuda maturante, avë ka isë shumë mirë, këm posë këgja shumë maturon, të apo përshka këtë privatsis njerëzve, nuk ndeshtë fërt me i
me ja dërgu fatet se tani dikush mund ta me paraqit problemet. Si çaj rasti më herë. Sigurosni më herë shumë, kështu që nuk u ndosh për ta dhe me i ekspozu të gjitha fatet. Ka pas shumë fatet, i këm postu edhe në TikTok, mujnë me i pa tani. Po. Tani maturantat kanë fillu të bëjnë fotoshute me pagesa, apo po, thjesht po, është... Apo, do të thotë, edhe kjo është punën vete, një farë mënyre. Mirë shumë. Ja kam një maturant... investohen fotoshuti nga dhe maturant. Po, të këni fotografia, sidomos për rastet e veçanta, është bërë jashtë zakonisht shumë trend, prandaj po pyes në qovë se edhe maturantët kanë arrit deri në këtë pitu e marë parasysh që kanë shpenzu shumë amara mence për veshjet, për dukjen, për gjithsi, e në këtë rast pëse jo të, të hargjojnë edhe për një fotoshoot. E kemi këtu një maturante. Nga cili qytet vjen maturantja? Lipjan. Nga Lipjani. Nga qyteti Lipjani. Po. Dhe ka pas maturante të tila me shumicë. Po, ka pas shumë maturante, kom pas shumë fëtë, po nuk i kom dërgu për shkak që kanë ujnë me paracit në i problem, po ka pas shumë maturante, ka pas shumë qështu që ndokë edhe që kanë investu të i për shumë, për pak fëtë. E kjo është vetëm një pjesë e vitit, po, sepse sezonat, viti i ka me sezona, sezona tani vinë fejesat, martesat, jemi në këtë fluksin, fluksin e ahengjeve, po themi kështu. Si po trajton sezona ty, si po... Mirë shumë që dy vjetë këmë fillu me u mirë me sezona, vitin e kalun sezona më ka isë te për mirë, tash sezona më ka fillu edhe, po besoj që në ahicën mirë edhe që kjo sezonë. Sa është e fshirë tani me u marrë me qiftet në këtë rast dhe dasmat në përgjithësi, të e marrë parasysh se se cili po donë diçka më ndryshe se tjetëri, edhe janë të komplikushëm do njëherë njerëzit. Në kërkesa nga matë ndryshme. Po, varet për i klindave, se ka dhe që janë shumë problema dhe që po ka dhe që janë të mirë kuptu shumë e lonë të pjesa e ju në atyp me u mirë na edhe qështo. Dhe më thonë ko që e lonë dhurë të unë, ade? Po, ju e dinë pak më mirë, po, e besojmë punën të na dhe që ta. Po, në i kërkes të veçantë, apo po themi ndoshta edhe të qudeqme, pse jo, ka pos? Së është që ka pos në i kërkes shumë qudeqme. Po të vështirë për të realizu? Jo, së është shumë e vështirë me fate, nuk është që ko në i kërkes ade që është shumë e vështirë, ade? Nëse dëndë mund është me realizu shumë le. Po. Sa ka qenë e fështirë tani ty këtë dy vjetori si fotograf? Qëfar të lashe, qëfar probleme ke hasë të gjatë që këtë në vitëm? Sëpse gjithë mirë. Po. Veç kush renë, se nuk shkanë. Kë. Nuk është që ka posë dhe ashtu shumë vështirësia. Dhe unë këmë fillu me fëtë dhe më ka hitë s'këgja mirë. Do më thonë që shtërgua për familjarëve për tyne. Ka supportu rrethi shumë, shëqnia shumë dhe nuk është që këmë posë në e shumë ashtu të lashe, adhe edhe problem. Këmë vazhdu, nuk është që këmë posë keqë, mirë. Ska në i moment kër jenë dje po themi, o me u dorëzu prej kësaj pune, o me ndu profesionin? Ju, ashtu ju, një pun që e bënë me qefë, nuk e besoj që të kishë lonë me u dorëzu në herë, adhe është pun që e bëjë me qefë edhe nuk është që e kësha lonë e herë. Ma herë të përmendëm këtë rastin që paska ndullë që një person e paska kërku me e largu komplet një video e cila paska qenë virali në atë ku. Tani e mendojnë që ka më konë problem kjo edhe në të ardhmen. Tu e marë parasysh që në e se gjithë se cili kemi telefona. Menqërë edhe dhe njerë në i kap dikon që tjeshtë... Atë vitin e ka, do më thonë para dy vjetëve që kë pjesa që kë blurë i mrapa maturantës, nuk është që u konë në aparatin të më të porë, nuk u konë që ka që i avancun. Dhe u duke edhe njëri mrapa kompletë, dhe që ta u konë problemë, ta shka avancu, teknologjia ka ndollë senet e reja dhe mo, adhe veç fokusuot në maturantën edhe ju në njërës tjerë. Dhe nuk shqie njërës tjerë. Dasmat, duhet pa tjetër mi diskutu, sepse jemi bashkë në pikun e dasmave. Sezon dasmave. Po, dhe ku kërkesat edhe gjithë shka tjetër vinë, fluksi është i madhë, tani që ka ndodhë në për dasma, që ka ndodhë në mra pas kina, sepse kreti shojnë ato fotot e bukra, i shojnë videot gjithë ljumë tërë gjithë. Ka raste kur ndodhin edhe të papriturat. Shiko, kërkesa është shumë të qudeqme adeja në i sen. Zakonisht mirë na hitë në përdosma dhe njëherë njëftuemi me familje, me qiftin e me këta dhe tani vazhdojnë pak me ma kryesur të familjes, do më thonë, po mirë hitë dhe fëtë që i bujna
në përdosë më mirë i CNAD dhe së shikon e farë kërkese shumë që deshme i pak normal që në alivove në dhe ju bëma mu dhe një, po nuk është që hitë s'kesa, dhe se paguemi për qatë punë dhe e bujna me që. E tani... Në gujna kërkesat e qiftit e dhe të dasmurve. Po. A më të regon tani, sa orë ke punu më zgjati, po themi në ndonjë photoshoot? Punë më zgjati, së është që kena punu shumë më zgjati, se nuk është që e kena punën me një orë caktun, a vede, kur të fokusohemi të një qeft nuk ka lidhe edhe sa mujna me u vanu, se më varët edhe pi kërkesave të qiftit, jo po dujna me dorë, kështë ja, shto, se ka kërkesa që i shuin fatet ta në internet edhe bazohen tani në qatu fatet. Po, a kara, ka rastis në njëherë me pas me punu gjithë natën? Po, me përdas ma po. Ka pos raste që jam vanu, ka pos raste që ka pos gjatë të rarit tani, ka pos në tërin 5-6. E të kam problem të kjo? Jo. Të ndjen lodhjen kur ka raste tina? Sepse tash ma erët, jemi në pikën e darsmave. Normal, tani pak lodhje po, se tani bo akit nesrit bjen direk ka petë në dalsëm dhe... Tani është pak problem, se të bje më qumë në rëndë më nxesa dhe me vazhdu me dosë më tjetër, do të më fokusu të qifti tjetër, tani i lotë, ashtu së më në shërë më shku, që ta. E përmem pak më herët që punon në një produksion, sa ka qenë e fshirë për produksionin për me të pranu ty në moshtëri, e tashë në fillim, jo gjithë besojnë tek rinia, tek trinë, jo gjithë mon ju japin hapsiren, jo gjithë mon ju adhojnë mirëbesimin për të kryen një punë, si të mos nga mos përvoja që ata mund të kenë. Unë, kërë e këmë bu kursin në Zoom Production, masa në e këmë morë një mirë njuhi atë që për kameramana, dhe tani jëmë shku në produksionin Event Production, është atë në Lipjana, dhe nuk është që e kam posë shumë problem. Unë hopat e por aty i këmë morë si fotograf, mi kanë të regu bosat e fotografisë, në është ta pak më minë se sa kursi, mi kanë të regu senet që në është ta anejna i këmë pagua, nuk i këmë pësu, e kënejna se normal senet në praktikë dhe në teori dalëve në dhe. Kër t'i bëjshë në praktikë, tani nuk është që mund është me i haru shumë letë që ata. Po, po, e vërtit. Tani në fillim e përmendët që keni fillu me telefon dhe vazhdojnë që në një kohë pas kohë të përdojnë. Po, me përdojnë telefonin, po. Apo na imëson shikue si se si me përdojnë telefonin dhe me nëzirë kandit bukra? Po, mëre. Se ke telefonin apër? Po, mëre. Ose e ka mund telefon? Ok, amë. Hajde. Ja, po, e hapi. Vështë dalim për para kamerës. Po, këtë s'ka problem. Kamera po pësoj që... Ta është nga trego pak se qa po bënë, që shpe e përdorë që... Po, do më thonë, këmë qitë në opcionin Portrait Mode, dhe jëmë të t'i bo me Portrait të Studio Light, do më thonë. Studio Light, po i bojnë a një fotografi të bukur, këtë drejtë për së drejti. Këtë aktejmë kamerës. Ashtë aktejmë të kamera, lirisht. Falimderi shumë. Ska përbja. Sa është e fështirë me e bo që të punë në moshë tre për ty personalisht, edhe kush kanë qenë persona që të kanë ndihmu në fillimet e tua? Produksioni, do më thoni pori që jam i më punë aty, më kanë ndihmu shumë për fatë dhe kanë mësu krejtë qysh me i bo fatët e... Ani përveç fotografive edhe me video? Po, bëjë edhe gjirime në përdosma, edhe është që krejti këmë mësu të qaj produksion, do më thonë. Hopat e pori këmorë në Event Production. Mirë shumë. A ka në event preferum që ty të pëlqen me fotografu, apo thjesht e bën... Jo, në vendet në ndryshme, nuk është që e kino në farë specifikisht të veçantë. Vendet ndryshme. Deri tani, fotografia jo të e preferu me cële ashtë? O, pa, se dija e këm... Kosh? Se dija e këm dërgu në këto po kosh shumë. Është ajo fëta e maturantës, është ajo qika në studio, edhe kosh shumë. Kosh shumë. O. Ka kritika, komente, qoftë nga klient, po qoftë edhe nga njerë që veqë e bjenë në sy puna jote. Qfar kritika ke mojë? Në i hermonën me post në i kritik dë vogël, zakonisht në përdosë më s'kena morë prej qiftit, po prej dasmurve ka posë edhe që ade nuk ju kemi bo shumë fëtë dasmurve, se në i senë e në në kupa për fëtë, që aty a prej qiftit nuk është që ka posë në i farankese shumë.
Mirë shumë. E mendon se do ta vazhdosh, ta kesh profesion apo thjesht hobi? Hobi na shta më nei. Se? Jo. Çfarë mendon profesionin e kësaj? Profesion. Nuk e kam idenë se kam mendoj sa lo, po e mendoj që fotografia më kon hobi, si punë e dytë, domethënë. Si punë e dytë. Po profesionin pas ka kohë më zgjedha. Mishum. Sa do t'ju thoje 33-ave që ndoshta po na shohin në këtë rast 16 vjeçarëve me cilën se natku edhe vetë se pas keni si hobi. Sa do që kanë ëndër me ndjek dhe me vazhdu, nuk ka lidhje, ndoshta mund të pas vështirësi pak në fillim, po mund të më arrit, nëse dën mund të më arrit gjithçka. I gjen zgjidhjet çfarë do vështirësi që ka. Ishte shumë gnaci Blendi, faleminderit shumë. Faleminderit juve.